No. Hej njerës edhe mirë se vini në kanalin tonë. Unë jam Florenti, edhe kjo është gruaja më e bukur në botë, gruaja ime Lorentina. E para se me nisë, që do një me thunë, urime ose me fat Bajrami. Ju urojmë Gjithve me fat Bajramin. Jeni shnosh me familje, me krejt, edhe faleminderit që më na kqyrni. Kështu që, që kena me bosa tina? Sot, i kena qëtë do balona. Po, nalë, në gjithve me telefon pak. Do balona e na, ose prit një herë, na ka shkru një qik për funi, cëllit video konë? Të fundit, më do, pas jam i sigurt. Na shra po të fundit, dhe ka thonë pëse s'po balin një challenge, kush po mund ma shpejt, ose ma shumë ti me fry balonat. Edhe, që ato këna bostat? Tërin e tham, mirë e pas ka po, si din, kështu që budin asot me bu një challenge, kush po mund ma shumë balona me fry. I kina ndohë në gjyre që kini me po tash, kër është i videon, tash. Tash. Nese, qysh është po tash në video, këtu i kina balonat, i kina ndohë, gjithë kështë i ko parafërstesht 34 balona, mi fry. Unë i kam gjyrat, nese pos këto i gjyre se carit, i kam të në gjyrat ma shumë për moshkull, kështu. E ti nëse kam lënë të kuqe, pink, roza, edhe... Violet. Tashti? Violet. Violet? Your favorite color? Red. Red, yes. Tashti do nga vo kështë që 5 minuta kena ko mi fry balonat. E më paras mi fry balonat, shpresojmë ose kemë në qef me dit që kru në tim Flori, nëse me rani që kemë fitone. E shkru në tim Lori. Tim Lori. Tim Tina. Tim Tina. Tim Tina që me nani që fitoj o ne. Humësi, sot kome hongë një gjysë limoni. Një gjysë limoni. Një gjysë limoni kime marë, hamë. Cili... Cili hupë? Të njëri e ha një gjysë limon. Gjyshe e me. E të në ti? Pa? Aaaa. Kur së kom po? Në në elmi janë. Limona? Po. Nese, ta shtë të në shumë një countdown. 5 minuta, pëjtoshit. Shola, s'ko me hupën e. Aha! Timer. Mun ka me marëzar me dilë këto. Veç pari, pari, qak. Qa? Parë nësë me në njësë. Dhe fryj njerëse, me thonë ti. E, fryje, fryje! Qa për me thonë në ne? Pra, përstesh, qka është mëjtë mi bo? A, qka që kemë? Po, përstesh të shumë. Kalzo. Përstesh të plosa. Së fryj kështë të. Nëjse. I kom ljubus të është kliqë në krejtë. 5 minuta, përshet? 5 minuta, 10 sekunde. Po, se deri të shërë telefon, deri të njësum. Oke, a i goti? Po. 3, 2, 1. I ma! Pashë një zotë të mëzemë, e me zbo me dhile. Mu se mështë me kishë. Që ku ka zbo me dhile? S'ko më mëjtë t'i tu! Ishë, dhe jëllë! Shaj se e s'po më i mirë t'ilë, bre? O, e s'po më i mirë! Qo më ka zdoar, bre? O, s'po më i nëzën një gjithatë! O, i s'ola t'i më mërë të një gjysë limane! O, jo! Me ndë që një e bo, na... Në mirë! Ti pingri, që shtë pingri? E, me s'ma... S'ma mërë të më... Me s'ma mërë... Ule, që ta shpejt këtë, bre? Po, s'po ko... U ko ku lapash në njësot, u ko... U ko pikishti! Te ki thoi! Qëva thoi, isho një s'ko mjesh? Po në vesh një t'kur kam. Rrrrrrrr... E? Se ku menu që... Qështë të ku më bohë? Aso në edhe, jo. E
Me sa më shte me ndi. Ua falla, knoqe, krejte këne. Ma! Me një... Qëkë po bjerë? Që tri? E provova, me më shi. E pe që pa bjerë? Bjerë provova. Dhe so kem? Dve minutë. Shajse, O, bre, s'po më një më shi, ta mund të... Re, këm kjesht me ty, këm thonë këm e fitu këtë do. O... O, bre... Sa është më këndon më njështë? Edhe në këm menur që më imilizatë ua mjës e te, po së gënë që është të? Sa i bunë nga dhe i tash? Treb do për. Po, të këta të majtë si më arti, bre. O, në veshë më lajkëm! Ani me? E, s'ki! E, atë të kajtë të cjanë. Bëllaj. Njerës. Shuni më shko s'ka me fitu, se po më do këtë one. A në të shpon me hile? Me u, po me sot për tjera, Jolli. Në fakt, në ka thonë me të nona ti njështë, në ka thonë me të shkun gjëna. Se jo këtë komentet e Lizan që e shrujnë, jo, të ne... Ta ke shrujnë të kosh me bo një challenge me... Që edhe këj prejsh të është? Krejt mi të prejsh të janë, po më dam kryq të është. E pe që i prejsh të prejsha? Në përse i... Zdi... Mersh të e të mi. A përdo që atë kosht? O, s'ku më bitë mo, a e në kryqesh. Unë jo kom në që rëdhona, apo jam një bërë. Mu po vetë që ta është me të kallë vëndajtë. E, hupa, s'kina se vazhdojnë e vërë. Sona me ti? Edhe 2 minuta mund është me fitu. U shkoj. U shkoj, u në qëta. Ku, sa shumë i kom fry, une. Ku. Ti e ki në dhoni stilë që ashtë më shilë. Një, s'po më në një gjysë limon, po një limon, në një. Ta shi këto tjerë. Edhe këto kolaj po kërën. Baj, kërën. Ne! Dhe shkërën, po kërën që shkërën. Gjëtë marrë të? Qo, a kina një të prisht. Një, dë, tre, sigur në. Opala. O, së pas ka qimë shilë qëta. Qëta shumë dërshin. Po, ti ki pos dhe shtë vugër, përshka ki vitu të i tash? O, dhe, një. Mita, me qëto, mita. Po, më do kështë këme fitu të. O, dhe, somit. O, dhe 4 sekunda. Si ka më në gjishat të marun për kësi punë? Asë në ja. Për ishat, krejt gjishat. U ku ku që ku asë përre? Së pas ka mirë të një. O, të është vishë stishë në më ka mirë. Si pëse ti lash kajtë kushe ty, mas shumë të shkru të shkru të ku ku që ku ndroshtu. O, zot. O, njëve. Ka shka të zuna. Ku po ku, qa krejtë? S'po më një fry. Qështë shumë zashën e shumë. Stop! Stop! Hajde tashte. Maj njerë të tutë zemër. Për t'i bise, s'ki shumë. Qëto? Sa shpak nuk kam shumë në atë, ja. Jua? Dje. Dje, kotëm. Gjoshtë. Djetë. Dhejtë. Dëmëdhejtë. Dëmëdhejtë. Katërmëdhejtë. Gjashmëdhejtë. 16. Ok, tu ti dhom. Ok. Tu ti uane. Që që me ty? 2. 4. 6. 3. 10. 12. 14. 16. 16. Da që të? Skop. A pëshe e në papo skoter? 18. 20. 20. Ku? Ti ka lëzaj e tash që shu do? Në front njerës po doga që shto. Unë i këmë posë 2 qëkymë, a 3. Ti nështë të ma falë që të punë, po 2 e 3 i këmë posë qëkymë. Shonë që atë boj. Ti nështë të përën nga të mi, i ka fryjë kështë atë kështë të. Okej, bëjmë
Bëma tash denimin. Ta me thonë që kom fitu o ne. Bëma denimin, haj se... Qa ku ta bilje mu? Hmm... Këta gjysme. Ma mi shko me një cilë, kjes me të mu gjysme. Bëllosh. Fofshin. Po të të zi nërmat. Mi shpak po të guqet si. Qëfar dhe një maki bopshe? Mëzën më keq. Zotin arrujt. Së për isha më thonë. Së dëshka s'ko kënë regull. Cëli për juve ka qef me hungë limonin. Nejse, gjys limon që shtu se me hungë mol. Kalzonit, bashkim ka du me dit. Që han, limonin si mu kënë mol. Qëni be qëfar balonon i këm pas, qëni? Tash që do më thonë e këna kryqet. Dhe gjë, a mo, so shkruja lo krejt. A mo, ale so shkruja krejt. Qysh këna thonë para kër më ka po prej në kontina së më ka fuaj që më ka po nervas shumë. Këna thonë që këna mi ledzu komentet e këna po një video ka i ledzu një komentet. Edhe tash këna zgjith tre komente, edhe tash e tutje do më thonë prej sotit, prej këti videot. E këna me po gjith që këna mi zgjith komentet dhe videot për para, do më thonë kush komenton sot në qëtë video, komentoni sot më një, komentoni qka doni, nëj sen të mirë, nëj sen, nëj ideje, diqka këna mi morë. Edhe gjithë këna me bo në fund të video tjetër, mjo të regu emnin ati personit edhe mjo falenderu apo me dhonë naj... Falemderit krejt dhe që shkru në komentet. Kësha pas qef për një me krejt me lidzu edhe mjo falemderu. Ta është komenti e parë është... Pi Viola Gashi. Falemderit shumë. Ta është këtu është një komenti që ka shku Viola. Falemderit ti për në ka përshu komenti. Edhe shpresojmë që je mirë edhe gjithat mila për neve, Viola. Tjetër është prej Mërjime. Faleminderit shumë Mërjime. A petë është një këtu, për ofërësisht dikun që të është një komentin. O që kësha pos krejt, kësha pos qef krejt koment me letu, po së mundim. Na veç e na jepni shumë për shtypi, kur na jepni komentit mira, kur na falenderoni, apo na i sen, se na jepë dhe njëve ma shumë vullnet, një po video, tale ma shumë video. Nuk kemi pos ku në fundit shumë, për të regojmë drejt. Po kam ardhë ku apo të komendu shukin jam me postu shumë a shumë video një aftë. Edhe kështu që musaroni me dhe i zilin, ojo është me rëndësi shumë. Edhe... Nita 98. Faleminderit që jetë shumë. Që na sjell një video të bukura. Dhe na ndreç një ditë në sukses e meritoni shumë a shumë. Faleminderit shumë Nita, nëse që video në dojna shumë, faleminderit. Edhe tash, se po tash, kështu, do na e bërë në gjitha video me përmen emnin, edhe komendit nga këni qkru. Edhe mu falenderu na të jo, që përna jepni support, që përna jepni përkroja, që përna ndimoni, që përna... Që jini ato, jini më të mirë për me, se ju vërtë për diqka, po jini më të mirë. Edhe, tash do me thonë, shkruje poshtë një koment, se nashta, kena bashkë dy me të përmenë. Faleminderit! Uuuu, në me shumë! A, përdojshë në dinëse. Nalë, a me ti kopi për gumat, krejt? Po. Tash që e kena kry videon Faleminderit shumë njerës, po ti në ka rrumë një thonë atë dishka. Njerë përdu me thonë, kalon një ditë sa më të bukur për Bajram, shola knaqni me krejt familjen, edhe... Edhe shola më në marë si vetë në Kosovë? Po u, që po më interesanë për një me. Te për kem qef marë si vetë në Kosovë më birë, a më së po di. Që din në e kush, a mune me orda, a së mune... Pa se din ke kush e zeme, ku me di këta? Të më nashosh në e politikan që po këshirë. A të shpërthej? Motër, këtë të tonë. Qa t'ja dikën? No. Parindije shumë, boni like, mos arroni, komentoni që të thama heret, subscribe. Subscribe! Edhe, remokun. Kling, ling, ling, ling. Me dhe zilen. Po, se zilja është mas interesonti me ditë kur që isëm video të reja me morë, dhe ju përshëndesëm nga zemra. Kalofshit mirë, qëllaj një shnosh, ditë në mirë. Edhe, ju dojna shumë, ditë në mirë. Bye, bye.